Këshilli i sigurimit ka zhvilluar mbrëmjen e së mërkurës një seancë me dyert të mbyllura ku ka prekur edhe çështjen e Kosovës, duke u përqendruar te situata në veri pas incidenteve të fundit, por pa dalë në një përfundim konkret. Në konsultimet e kërkuara nga Rusia, aleati tradicional i Serbisë është përsëritur qëndrimi më parshëm i shteteve perëndimore se problemet në veriun e Kosovës mund të zgjidhen vetëm përmes dialogut mes palëve. Sipas mediave, shtetet anëtare të Këshillit të Sigurisë kanë vlerësuar se situata në veri është nën kontrollin e forcave të kfor dhe u leksit që kanë vepruar si pas mandatit dhe nga ukb ja Ndërkohë në veri situata është e qetë por e tensionuar, serbët kanë përforcuar barikadat në lumin i në Mitrovic, dërsa këforin nuk kanë dërhyrë, por vetëm ka rritur numrin e trupave në piesën jugore. Gjithashtu shtarët ndërkomtar kanë marë në kontrol nga policia e Kosovës edhe zonën në lagjen e Boshnjakve, ku të mërkurën një grupë serbësh sulmuan disa punonjës Kosovar që po pastronin lumin Iber. Për njarit e fundit në veri ka reaguar edhe Departamenti Amerikani Shtetit, që ka dënuar dhunën dhe ka bërthirje për vetë përmbajtje.